tha kapiteni tani. Ëh, ani vlla tha haj lodh. Fol ke fol dhe sot. Është zonë me vullnetin më herët. Ke fol shumë. Ku do ta marrë? Dhe vlore. Po a? Edi ke fol shumë sot. Ne mund të bëjmë mucë në kuzhinë. Po dalë tani. Po pra hajmë. Dhomë shumë për shkak të kanë sfarkës. A ka zot vullnetin më drejtonë? Dalë pranë dhe ne dashim të pranë fare. Ti ti do dalë. Se? Ish, kjo e kish zaja bota, ish prejk, ta një ambe ki mos qon dom, mos qon dom. Ka një gocat dhe rilioni vëllnetit. Po shkojnë dom, mos qon të ardhë. A, po se ju hapi si, ka vëllniti është të plas, pse driloni, se edhe mu më tha dhe se ta aspët vjen, tha ty që di, tha që shkjo me fitu, tha si ma i preferu me. A që duhe dhe vjen? Tha jo po, shumë që di më ka ardhë, thash po, më nashta ko ka mirë, shtë me nëjtë se driloni. Mu më ka, unë e kam haru fare kërë kapitini, dhe s'mi interesan e vëllë. Po, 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 edhe çuna atin çu kam fshi. Kti kush fjol për boz nuk jam marr. Po jo, vullneti ka zurin pse kjo zgjet. Vullneti me gjithë. Vullneti ka nota bla. Vullneti ka me pas zurin për gjithë, edhe për Soren e ka pas. Çe më intereson mos e mans mirë. Vallahi as nuk ta dosh publikun tu më vëllai. Fare. As e kanë mendin aty, vallahi. Unë kam detyrën ndihmë në pastru banjet djesh si pastroj. Rregulli në ambrazë. Po mirë ke, po këta, këta, pëse me fitu këta. Në dhe fitoj e dhe ljumë. Nuk e di. Po diaspora për tjerë, diaspora, diaspora. Po diaspora, i thashën.